E lirë meta ishte produkti i jo i Berishës. E lirë meta ishte është produkti më është produkti më, e si mund të themon ty, është fix demokracia. Që është demokracia? Dhe më thënë, është ajo lulja që prodho kjo tokë e dhirë e demokracisë. Ky është lirë meta. Se me një ojë fa, me atë nivel mizerabël, ti të rrish, përsh ajtë deputetë sa ka bojtë, më është dy partit më të mdhaja, një parti terroriste dhe i parti vajleshiste, që ishën të pato ishën ca që të të shuqë. E, kishën po terrorizmë në mërë për para. Jo, e, për, ja, ke terrorizmë si ishën ata, për ta ishën e bëth lë pjesë atë këtune, atyune që bom punë, thënë, haqë se për muajmë në gjo, letë flasën troqë, po. Nese, po të pak të mprapi ishte ajo mrena që duhet me bo në e gjopë për Shqiprin, vjedhim në e gjopë, ta bëjmë dhe në e gjopë për Shqiprin, kështë da ishin betum, në syl dhe me bo, dil këtë është, na të nëlemi që këtë. E bukë kjo, ne do vjedhim të të bëjmë asë një gjopë, dhe pjesë tjetër, do vjedhim në e gjopë, të bëjmë dhe në e gjopë. Kurse kë ishte i papa më fare, dhe të dy këto parti, kë i kapi prej topes, mende i dytë, domthonë parti i dytë, me OJF. 4 deputet, 5 ministra. Me OJF. Unë është jashtë zakonshëm. Është produkti. Produkti. Më kuptim plot i këti lloj sistemi të ndyrë politik. Pikën e idejës, pikën e gjos, sa të ka dhënë ai 200, po të vishë minisë ke unë ke 600, si thu, okej, u bo. Mera. Dhute gjithë telat, e disa njëra më ka bu mëj. Qa produkti e shikon me të në ti dhe si e gjukon këto veprimet e ti të fundit? Si e gjukon si produkt? Unë e gjukon si një produkt e sistemit demokrat që hyrë në Shqipëri, dhe më thënë, e shofë si një përmbledhje e gjithë gjërave që shkuan keq këto 30 e kusur vite. Kështu që e shof deri diku, dëgjo, nuk mund të heqim faktin që ka një lloj zgjuarësie, është një shprehje, gjesh shesh, bë për shesh, dhe atë bëri. Nuk mund të them që të tjerë do bënin ndryshe në situatën e tij. Kurse kjo sjellja tani nuk duket identike me atë të Berishës. Do të thënë ai nati për momentin se shumë mendojnë që sepse, si që kam thënë dhe për para, asnjë se ka bërë pa përkraje ndërkombëtare. Janë shumë, sidomos kur këtë bësh me vënde që janë një lloj kolonit pa shpallur, nuk bëjnë gjëra me mendjen e vetë, nuk mendja e tyre nuk dikton politikën e tyre. Kështu që, natyrisht, ti vjen i natë. Po deri këtu e shof metën si përmbledhje. Meral, po politikisht, si qënje politike, po ta gjukosh, gjua e ti si duket, mua më duket shumë e varfër. Po, apo këta jemi në edhe prapë, thuati? Ndë një gjutë pasur politikë, jo, në fakt jo, kënjeva. Atërë kërë ka qenë speaker në parlament, më ka pas pëlqyre, kishte shumë i qetë. Kishte një loj retorik shumë, jo, atërë e kishte atë periudën e lëvizimit. Kurse për te i kësaj, të thash, nuk është se kemi parë ndë një, nësë kemi parë një debat konstruktiv në parlament, që të arim të flasim për si Ilir Meta, Po juaj që juaj që përdor tashti edhe në veprime s'ka pasur një nivel politik, kështu që nuk shiko, edhe gjuha që përdor për tashti mua më duket se ajo është një gjuhë targetuar, domethënë unë mendoj që ai nuk di më tepër se sa aqë, por është një gjuhë targetuar për një shtresë të popullsisë, aqë sa për t'i dhënë 5-6 deputet, 4 deputet, 3 deputet. Dhe kjo mund të qëndroj deri diku, po, sepse për vetë faktin, për deri sa ta thash, ishte, ka qënë një figur politike që gëzonte shumë pushtet dhe kishte shumë njërës në bazë vete. Do me thënë, natyrisht ka një teren të njërës që prapë mendojnë si a i, ose ka një loj borgjë ndaj ti si partë, si qovë dhe si lider i ish lëseis, që a i bje. Kështu që mendoj për këta arsye, dëgjo, një gjuhë që ka ecur gjithmonë, nuk ka pse të ndryshoj sot, ta thash, nuk është se ne kemi dëgjuar në një gjuhë ndryshe qoftë nga i, qoftë nga Berisha, qoftë nga shumë politikanë të themi ua sot u shpërfituar. Kjo ka qenë.
Analizo. Tani, kjo që më bëri vërtet përshtypja e që tha Merali, që është mësa e vërtet, po që nuk e përmandëm. është pikrisht që se cili nga këta ka pas një mbështetje në dëkomtare nga mbrapa, një mbështetje që nuk duket dora, ca herë duket, ta shqiqare, ca herë duket fare, duket nga herë dora mbrojtëse, nga herë dora shtytëse. Dhe Iliri është një nga këto, do më thëmë, ka pas ato dorën e vetë, dhe ka bërë veprimet e veta, ka bërë nderet e veta, e kam fjallin jo në Shqipëri, po edhe jashtë, dhe këshu që ka pas dhe sigurin e vetë, mënyrën si flisti, mënyrën se si bënte ato marveshet e gjëtë, sepse pa ato, se më them, ato strukturë më nga mbrapa, i lirë nuk do kishë mundësi kur të merë të këto deputet, se tjeti fare mi që ato të shkrinë për sa doj zoti tjeti lirë të shkrinë për herë. Ajo që dua të them tani, është që gjua që përdori i lirë tani, tregon që këto këshiltar, ose kjo forë që ka qenë pas i lirë, duket se e kalshuar i lirë. Dhe aji, po t'ja zbërthesh tër fjalimin e ti, tër fjalët e ti, si ati dhe të shoqes, e kupton që po flet një njëri që po shkon në burg, dhe thot, unë do ju bëj këte, do ju bëj atë, po që edhe i vetë e ka shumë qartë që do ikin burg, a do ikin për i dita, për i java, për i muj, po e di që do ikin burg. Dhe pregatit, si mund të them, mbështetësit e ti, jo mbështetësit e parimeve sësa të parave një e tjetën, që thot që gjë, mos lëvizhni shumë, se unë jam akoma i fuqishëm, ai nuk flet me popullin, dhe ai po flet pikrisht me fijet e tia, nuk po flet me popullin. Që këta të forte që kur futet, javin mesajë gjithmonë për njërësit që kanë mbrave, që shikosha ne një ti do të daljim... Bravo, dhe kjo është paka shumë, që gjithë kjo është e koduar dhe sërë fare për popullin, është pikrisht për fijet e ti, dhe ajo që e them me shumë siguri, është që kush do mund t'ja bëj analizën, shumë e thjesht analiza, që se të dy ata flasin për një burg të pa evitueshëm, që unë nuk e dija, dhe nuk, do më thënë, nuk përflas nga në ligjore, se unë se një fara në ligjore, unë një gjoj vetëm formën e shprejes, dhe kodin me cilin ata flasin, e tërgon që, si duket, ato gjurë më t'i kanë marë nga jashtë, sepse e ri dëgjova sot, mos gabohem atë fjalë në Lirmetës, që thoshte dumani me gjithë Amerikanët, pra kështë fut duman me gjithë Amerikanët, pra ishte ke një nga të bravi, shë duman me gjithë Amerikanët, po duan në fusin burg, letë në fusin burg, pra e kupton fare mirë, pra e në nëzefjesi, pra i arriti të nëzirë i dumanin pikish aty ku është, që është i Amerikanëve, harroj e Ramës, Ramës i bin koto, dhët Rama me në vetë, dhët në leni më vlasë. Si Berisha, unë ju du shumë, ju dhët Ramë, për mu ju mbaj këtu, sa ju kem ju tu, fitore pas fitore kamë. Bravo. Ramë në vetë, ta mënë me të shpunkë me dumanin, mu i shasë më vjem më shpia në bënë e gjopë nesë, i shasë zëmbje zilja. Dhe me ziu ka lala ju, si u do në burg lala. Po, aji e kupto fare mirë, do me thënë që dumani, dhe ja shpjegoj dhe shqiptarve të mënqur, që dumani nuk është fare dore Ramës, dhe nuk është fare dore shqiptare, dhe nuk është fare në kokë dumanit. Aja që dore e atyre që kanë dorë fatët tona, dhe thot ti dhe ikësh në burg shoku, sepse diku ti e ke boj veprim, është aji e këpër sush aji idiotizmi i ati që i e ati që se merito,